الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجزي خير الجزاء كل من كان سببا في إقامة هذه الدروس العلمية، ونشكر الشيخ وكذلك مفتي المنطقة وكذلك مفتي دلفينيا على التعاون معنا في إقامة هذه الدروس. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجمعنا بهم في الفردوس الأعلى من الجنة. بسم الله الرحمن الرحيم. جيت من دريمة إلى دريمة لامد البرلاو بعد ذكين يا الله شوش بروحي طول محمد في فاميليا اللي جيت شوش ذكين فندرين الله موضوع që na mundësojnë të jemi këtu sot, në xhamin e Sarandës, dhe falënderoj gjithashtu ata që u bën sebeb për organizimin e kësaj ligjërave, veçanërisht në fillin e Sarandës, ku është bërë të mira. Dhakara Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala fi Zad al-Ma'ad. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ka përmendur në librin e tij Zad al-Ma'ad في كتاب الجهاد نبي من الجهاد قال أن الجهاد على أربعة نظر أي ثقة بتلبى سجهاد إيش كاتب دوية أول جهاد هو جهاد النفس جهاد با إيش لوطا داي ذاتس وجهاد النفس يقول يكون أولا بالعلم të thotë që gjihadi ndaj vetes së pari bëhet në përmjet diturisë. Thumma bil amel. Pastaj me punë. Thumma bil da'wa. Pastaj duke thiru. Thumma la bud min as-sabr awwalan 'ala al-'ilm thumma 'amal 'ala al-'amal thumma 'ala al-da'wa. Pastaj duhet durim. Duhet durim që të mësojmë. Dhe duhet durim që të punojmë. Li'anna hunak من يريد مجاهدة الكفار. سيشكال دي رست سيد الدوام كل توي بابستار. على ما؟ برسيت كل توي. يقول على الدخول في الدين. صوت بدي مفتوح جدا في المكان. على شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبد ورسول. جت أنا شهادة في سكان الله وارد بيتور بيت الله بس ما من يش يدركوا هي الله. وعلى إقامة الصلاة المفروضة الخمس. نقالي بس نمازت وإيتاء الزكاة كتيام الزكاة وصوم رمضان تاجرين رمضان وحج بيت الله الحرام الذي استطاع عليه السبيل تشكوين هاج أيتي كم تستكبر يا تر فهل أنت تعرف شهادة أن لا إله إلا الله؟ كتبت الدين تشمين لا إله إلا الله هل تقيم الصلاة بأركانها وشروطها وواجباتها؟ إفاد نماز بدك يا تر حاكم تبي بروشو وبكيمة تتيرا إذا لابد أولا من مجاهدة النفس. هذا هي سباري بشتو مسلمان دوت الفتوي ذات نتيجة. نعم. وجهاد النفس الدليل عليه سورة العصر. جهادي نبيتس كأدومنت سورة العصر. قال الله تعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر. أقسم الله سبحانه وتعالى بالعصر بالزمن ولله سبحانه وتعالى أن يقسم بما شاء من مخلوقاته. وليس لنا أن نقسم إلا بالله من حلف بالله فقد كفر وأشرك الله إن أدروار ثوب سورة العصر بتوهم بالكوهن بتبتين بيريم وشتن يهوم يتسيقر براكتو الله مدروار بتوهم بالكوهن دعي بتوهم بشفار تدوي نغا كريسا تتي نسامي سنليوت të betohen i përrasi të të përveç Allahut, se të kush betohen për dikët të përveç Allahut, ka bëshirë. لو تسأل أي إنسان على وجه الأرض مسلم أو لا هل تريد الربح أو الخسارة ماذا يقول؟ نسى يفوا شدون يريو أعدد في دوش أو دوتو مباسش يقول أريد الربح تجيب بطول دوات في دوين فالرابح في هذه الدنيا هو الذي يتعلم في دوالي من الدنيا ويش رأي تيني المصر ثم إذا تعلم وجب عليه أن يعمل بس لا ينسى المصر دوه تكونوه وإذا عمل لابد أن يدعو لهذا الذي تعلم وعمل به
dhe nëse punon, atëherë duhet të ndohet mos të thërras në atë diturin që mësoj dhe me të cilën punoj edhe vetë. Wasi. Dhe duhet të duroj. Jo pasi me në ulema, rahmullam të ta'ala, sabër i la dhalatët e aqsar. Djetarët e islamit e ndaj durimin në tre pjesë. Sabër në ala parat e la, hatu të radda. Durimin ndaj urdrave të Allahut, që atë të zbatohen. Kësabër ala salat e mërroba. Si durimin ndaj namazit farz. O sabër ala ma'siyat e la, hatu të shtana. Dhe durimi ndaj kundështimit të Allahut që të largohemi nga ndaluarat. Kësabër alë muharramat. Si durimi ndaj të ndaluarat. O sabër alë akdari i la'ala në kardër Allah subhanu ta'ala alë i ibar në në më më fatër o haradit më dhe. Dhe durimi ndaj të aktimi dhe vendimit të Allahut të ndaluar si barëfëria, sëmundja e tjerë. I në lamët në nëbdër për hadër gjihad, gjëjahë më gjahadët e nëfsë. Atëherë, për fjallë së pari, duhet të fillojmë me xhihadin e vetes sonë, të luftojmë veten tonë. Thumma ba'da hadha mujahadat ash-shaytan. Pastaj është lloji i dytë, që është lufta ndaj shejtanit. Wa jahid an-nafsa wash-shaytana wa'asihi. Ti luftoje veten tënde, luftoje edhe shejtanin dhe kundërshtoje të dy, edhe veten edhe shejtanin. Sumni ash-shaytan. Bish-shaytan ar-rajim li'annahu yarjum, ya'ni yarmi bani Adam. Ai i quhet shejtan rajim, i dëbuar nga Xhenë Allah, sepse ai i erxhur, godet bijtë e Ademit. Ja njerëmi, bani Adam. I godet bijtë e Ademit. Ja njerëmi bani Adam. Me se i godet? Ja njerëmi emma me shubuhat au me shëhavat. Ai i godet ta ose një dyshime, ose një epshe. Na, fa, idha arat të mujahadet, a shejtan lafët anë të gëllim. Bab shubuhat o bab shahat. Nëse du të luftosh shejtanin, atëherë duhet t'ja mbyllësh portën dyshimeve dhe të mbyllësh edhe portën e epsheve. Ma e shubuhat? Cilat janë dyshimet? Bid'a? Janë bidatet, njësit për temë. O shirk? Dhe shirk, i dhëtania. O shirk? Dhe shirk në durim. O shirk janë të kasim ila akba o asa. Shirk ndahet në shirk të madhë dhe shirk i vogël. O shëhavat dhe epshet sabahet o kebab epshet e mudat dhe epshet e vogla fa ila ahtë të gjahit e shëjtan të të rukë shëguhat o shëhavat nëse do që të luftosh shëjtanin duhet i lësh edhe dyshimet edhe epshet të stëjit billahi min të kërkosh mërodi nga Allahu që të daruaj për shëjtanit la të të fëtuat e shëjtan të mos të njegrësh hapat e shëjtanit të dërë Allah subhanahu wa ta'ala të lusësh Allahu në madhruat. بعد هذا يقول يأتينا جهاد الكفار والمنافقين. بس هاي بيت لوطة ناي فبسيطار ذي هيبوكريت بيت. يكون بالقلب يقول ذكيو لوط بيت من زمر وباللسان بيت من جوه وبالجوارح بيت الفيزيكيشت وبالماء ذي من باصورين. انقسم الناس تجاه التعامل مع الكفار إلى طرفين وسط. نيرزيت në lidhje me bashkëpunimin me pabesimtarët ndahen në dy pjesë, një nga njëri krah, një krah tjetër, janë ata që janë në mes të dy palëve. Qasem yasub al-kuffar. Njëra palë i shan pabesimtarët. Wa yata'adda 'alayhim bil-qatl. I vret pabesisht. Wa tafjir. Shpërthem veten edhe ata, pabesimtarët. Wa akhdha al-amwal. Dhe u rëmbën edhe pasurit atyre. Wa khida'a. Dhe i mashtron pabesimtarët. Wa qasim yukhalat hum fi a'yad wa ihtifalat fi tuqusihim. Ndërsa pjesa tjetër i shoqëron ata, feston bashkë me ta festat e pabesimtarëve. Hatta të dhon anna wahid minhum. Asa ti mendon që ai është një prej tyre. Wa ahlu sunnah wa sahbah. Ndërsa ndjesit e sunetit dhe xhamatit janë në mes të dy palëve. La ifrat wala tafrit. Ata as nuk e egzagjerojnë, nuk e teprojnë, dhe as nuk shpërfillin. Nafi li haula bil uhud. Ata ndjesit e sunetit i mbajnë premtimet dhe besëlidhjet që janë lidhur me ta. La nata'arad lahum la bis-sab wala bish-shatm wala bil-qatl wala bil-akhd al-amwal. Nuk i shkelin besëlidhjet, nuk i shajnë ata, nuk i ofendojnë, nuk i rëmbejnë pasurinë. Nuk i kalojnë kufit në e pabesimtarëve. Ora në mushara ka ka ulaf fi iyad wa ihtifalat. Dhe ne nuk
مسلمانات نكون شكرنا تانا فيسا كي كان بغزدار نتعامل معهم في البيع والشراء ني باشكولوي متا نشيكي نبيري ندعوهم إلى الله بالحكمة ني ثراسي مرؤنا الله من أبسيلة مجوري نعلمهم الدين ومسوي فينا تيري بالقول وبالفعل إلى الفعل إلى ما يكون نعم كما صنع النبي صلى الله عليه وسلم سيجب بروي البروفيت صلى الله عليه وسلم أما ما يتعلق بالنوع الرابع من أنواع الجهاد فهو جهاد البدع والمعاصي والمنكرات. نسا لو يقدر يكون الجهاد إيش لوفتا دا يبصين الفعل دا يكون شتيبة مت الله. لابد من تغيير المنكر. أيوة إيش لكيش دوه ندريشوا. تغيير المنكر باليد هذا يكون من السلطة. ندريشيني إذا كيش اسمه دور بهد بدمغا وزهيسي ومن ولاه السلطان كالشرى او الهيئات او المشيخات وزهيسي والتغيير باللسان يكون للعلماء مثلا بشيني ما جو بهد بدمغا بيتات اما التغيير بالقلب هذا لابد ان يكون من كل مسلم ان يغير وينكر البدع بقلبه والمعاصي والمكارم ندريشيني إذا كيجس ما زبر Kjo duhet jetë nga çdo musliman, duhet ta ndërtojë urrejt të keqen, shpikën e fe dhe kundërshtimet. Naam. Al-ishkal alladhi yaqum fi hadhihi al-ayyam mimman la yarji' ila al-ulama. Problemet që janë ato sot, ditë sotme, janë ata njerëz që nuk kthehen tek dietat. Ja, yatabanna aw ya'taqid aw yafham shay أو يدخل على بعض المواقع في الإنترنت. حتى بسوي جرا إيماجيناري تصير تماني ماريت السوشيال. ف يرى رأي. أي شيء قد يجون من بيت. لكن هذا الرأي أو هذا الفعل أو هذا القول لابد أن يرجع فيه إلى كبار العلماء. مين بعطيني جاي باوس بيجوي. كل ما رسدني تبيشم ولا تويت كثير تك ديتات يقول الله سبحانه وتعالى ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطون منه سلام الله عليه وسلم القرآن نسأت بتكثير أتجه بانج بيوان تك إدر بواري ده تك أتجه كان بدوري أتهير أتجه أن تثبوان بدوري كان برتانيوه لا تجلس ليش ترينا بيجابور حذر النبي صلى الله عليه وسلم من افتراق الأمة. النبي صلى الله عليه وسلم نكبر من دوار كي أمت مصر شاهد. وأمر بالاجتماع. ذكاء مزروار كي برباشكين. وأمر بالرجوع عند التنازع إلى العلماء. ذكاء مزروار كي ساهل تكمل مصر بشيء تكتهم التجديدات. وأوصى بالتمسك بسنة النبي صلى الله عليه وسلم. ذكاء برسيل برتقابين ما سنة النبي صلى الله عليه وسلم. والسنة هي الحكمة. ليس سنتي إيش حكمتي؟ نعم. ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. سير نروون إذا تن ما حكمت ذي ما كشيل متمير. فهل من الحكمة أن يأتي بعض الناس ويتكلم ويسب ويشتم ويتكلم عن الحكام مثلا على رؤوس المنابر؟ هم أصبحوا شو بيقول سيرز ذي مشوريس كدبين بسان يرز تبلاس مشبار الدوام لا يوجد هيس في تمسمان في أو يتكلم مثلا عن السياسة في المساجد روس تبلاس في البوليتيك لبرجامي هذه المساجد لم تبنى لها جامي ممكن دورتوار كرتوجيرا بنية المساجد حتى يعبد فيها الله سبحانه وتعالى جامي يان دورتوار كده أضروه الله رب الدوار وأن المساجد لله فلا تدعو مع الله أحد Në vërtet, xhamit janë për Allahun, vetëm për Allahun, prandaj mos i bë asnjë shok Allahut në adhurim. Amara Allah subhanahu wa ta'ala bi imarat al-masajid. Allahu na urdhëroi që ne të ndërtojmë, të ngrimë, të frekuentojmë xhamit. Wa imarat al-masajid takun imma imara hissiya aw imara ma'naviyya. Dhe ndërtimi i xhamive bëhet ose duke ndërtuar fizikisht ose shpirtërisht. Al-imara hissiya bil bina wa al-farsh wal idaa ma fizikisht ndërtuar شاتين شتروين تابدين وكذا تيرا والعمارة المعنوية هي الأهم ذي أي بيوت على شمال السجن أن نجعل هذه المساجد لله فيها توحيد الله سبحانه وتعالى
që të ndërtojmë të xhamin me tauhidin, njësimin dhe veçimin e Allahut në adhurim. Të qamni as-salawat. Të falim në to namazet. Ad-durus al-ilmiyya. Të ketë në to mësime fetare. Qira'at al-Qur'an. Të ketë në to leximin e Kur'anit. Ad-du'a. Lutje. Al-khutab, al-mawa'id. Hutbe, predikime. Na'am. Wa dhidd hadha kharab al-masal. Dhe i kundër të kësaj është shkatërimi dhe rënimi i xhamive. Kharab al-masal, imma kharab hissi aw kharab ma'nawi. Dhe shkatërimi i xhamive është ose fizikisht duke i rënuar ato ose duke i dëmtuar ato. Al-kharab al-hissi. Shkatërimi fizik i tyre bil hadim bëhet duke i shkatëruar ato. Tafshir al-masal. Duke i shpërthyer që të rrëzojnë ato. Al-ta'n aw sa'f fiha. Duke hedhur pislliqet në tokë. At-takhrib. Duke i rënuar dhe shkatëruar. Al-kharab al-ma'na. Nisa rënimi tjetër i tyre, shkatërimi tjetër i tyre. Ja'ala al-masajid amakin lish-shirk. Është fakti që ti bësh xhamin vende ku i bën Allahu shok në adhurim. Në të thënë fiha al-amwat. Duke mbarosur ato të vdekurit. Fiha kama yahdath min ba'd an-nas hadana al-qariyah al-raqs wal-la'b. Siç do të disa njerëz kanë sufisë që kërcejnë dhe vazhdojnë për xhami. Naam. Hadha kharab al-masjid, bal huwa a'ama min kharab al-masjid. Një shkatërim i xhamive, madje ky shkatërim më i madh i xhamive. La yumkin an naj'al al-masajid amakin lil-bay' wash-shira. Ne nuk mund të bëjmë xhamin vend për shitjet, al-ghiba, al-namima. Pas për të përvojuar, pas për të marrë me thashë theme dhe të shpjerë bien ato. Inshad al-dhalla, yani al-bahth an al-mafqudat fi al-masajid. Ne xhamin nuk mund të kërkojmë sendet e humbura. Naam. Fa awwal ma bada an-nabi sallallahu alaihi wasallam عندما جاء الى المدينه بدا بالمسجد profeti sallallahu alaihi wasallam jia part buri kur erdhi në Medinë ishte ndërtimi i xhamis. Naam. Fanabad min al-ihtimam bil masajid. Ne duhet të japim rëndësinë duhur xhamive. عندما تدخل الى المسجد تلقي الدنيا خارجا. Kur hyn në xhami ti dhe pas shpinë gjithë dhunja. Yani afonhu Allah makan alladhi fadh bihi al-hila tabu ma'a ad-dunya. Aty ku vendos të kryzën, aty vendos edhe dynjan. La yumkin an yakun fil masajid al kalam an al siyasa irtifa' al as'ar. Naam. Ne xhami nuk mund të flitet për politikën, as për rritjen e çmimeve të tregut. Wa ghayra. Dhe bisedat të tjera të dynjas. Al muslim yashtaghal daiman bil akhirah. Muslimani gjithmonë prekupohet për ahiretin. الله سبحانه وتعالى قال ألهاكم التكاثر يعني أشغلكم الجمع للأموال وتكثير الأموال سواء كان من الأموال أو من الأولاد أو من السيارات أو من العقارات أو من الزوجات أو من ذلك الله مظهر ثوت يو بريكوبوي دنيايا تمالك من دنيا دنيا نوار قصوري دنيا شتوار فمية تيرا ومتى ينتبه الإنسان kur do përqendrohet njeriu hatta zawtum al maqam indama yamut wa yadkhul ila qabri dhe këtë gjë bëni derisa të vizitoni barrat ku njeriu vdes dhe varroset. Naam. Fa dunya hadhihi dar amal. Kjo dunya është një vend pune. La bud fiha min mujahadat al nafs. Duhet të luftojmë veten tonë në dunya. Wala yatalabba akthar an nas illa man rahim Allah. Dhe për të gjë nuk përqendrohet shumica e njerëzve me parashikim atij që Allahu e ka mëshiruar. An-Nabi sallallahu alaihi wasallam sabara fi hadhihi ad-dunya wa laqiya ma laqiya min anwa' at-tahdid wa al-ittihad wa al-muharah. Naam. Profeti sallallahu alaihi wasallam vuajt në dynjë, atë e luftuam, e akuzuam si magjistar, e kështratuam, e torturuam profetin sallallahu alaihi wasallam dhe përsëri duroi. Naam, وثبت الله سبحانه وتعالى. دواه هو بني تجندروش. بل كان عليه الصلاة والسلام في هذه الدنيا هو أسعد الناس. ده النبي صلى الله عليه وسلم في الدنيا إيشت نيري وما يلومته. لأنه مؤمن. سبسا إيشت بسيطة. بل أكمل الناس إيمان عليه الصلاة والسلام. هذه النبي صلى الله عليه وسلم إيشت نيري وإيشت بسيطة متبلوت ومتبرصوص. نعم. وعلم أن هذه الدنيا دار عمل. ده مسوي فاكي që kjo dynja është një vend pune, lejse të dalë të zemë. Nuk është një vend shpërblimi. Na, wa li hadha,
كان الصحابة رضوان الله عليهم يرجعون إلى النبي صلى الله عليه وسلم. رناي الصحابة كثير شيء صلى الله عليه وسلم. ويسألون إذا أشكل عليهم. ذين بيوسين أطيب كل شيء جتيش تبجات. وبعد موت النبي صلى الله عليه وسلم يكون السؤال بالرجوع إلى سنته عليه الصلاة والسلام. لباس ذيك يس بروفيت صلى الله عليه وسلم ذين تك سنتي إتي صلى الله عليه وسلم. ومن العجب العجاب أننا نرى في هذه الأيام من يدعي الإسلام. شديا بيمانة إيش صوت شوهم ديسا نيرس يبرتندوين إسلام. ولا يريد أن يحكم الشريعة. لبوك دوجة نير تزبطون شريعة. فكيف؟ سيمون دوت كجة. المسلم لابد يحكم شريعة الله سبحانه وتعالى. المسلماني دوجة تجيكوه شريعة الله. أما ما يتعلق بالحكم على الأشخاص. ندرس على برسائل كيف يجيب الناي برسونا بالإنديفيد. الحكم على الأشخاص بالتكفير بالتبديع بالتفسير. يجيب لكلاسيفيكيب إنيرز ب سي أبسطاء سي تبريشو ترنوا دسي بيداجي. هذا ليس لنا. كيو نقول تشكاتنا بكت نير. هذا مسؤول عنه القضاء الشرعي. مكتب ميرن جوكات سين اي شرياتي القاضي هو المسؤول جوكات شرياتي ايش بجلي هو الذي يقوم بالحكم على الاشخاص فلان كافر فلان فاسق ايش كي اكسكلوزيفيتي جوكات زيت جوكات الشرياتي بيكون بيكون ايش با مسنتا ايش فاسق ايش بيداتشي ومن حسن الاسلام المرء ترك ما لا يعني ذي في الاسلام تميل تنيريو تغش تتدر اعطي جيجي نوكي انترسون لو اشتغلنا بما يعنينا nëse ne angazhohemi dhe provokohemi gjëra që na interesojnë, ja hadi na kushtana, nëse luftojmë vetë tona, se ne ala tarekat e Nabi sallallahu alaihi wasallam, nëse ecim bi rrugën e profetit sallallahu alaihi wasallam, hafadna ala salawat al mahluq mrudha ma jamaa, nëse ruajmë dhe jemi të përpik me namazin farz, arkan al islam wal iman wal ihsan, nëse u japim hapun shtyllave të imanit, të islamit, të ihsanit, na'am. أفلحنا والله في الدنيا وفي الآخرة. إيه بتقول بر الله أنت كين برت في طوار ثوب ليش بطوار من الدنيا دي ناهرة. نعم أسأل الله سبحانه وتعالى أن يثبتني وياه. هدو صلى الله عليه وسلم بويت تدروش الطالب يكون مو هذا يوم. نعم والله أعلم صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. الله وش بديش وش جزاك الله خير. أسأل الله سبحانه وتعالى لي ولكم التوفيق والسداد وأسأل سبحانه وتعالى أن يوفق الجميع من أحب الله ويجعلنا من يستمع القول فيتبع السنة والله أعلم وصلى الله على النبي محمد وآله وصحبه وسلم جزاكم الله خيرا